Këto ditë, në prag të zgjedhjeve të 11 majit 2025, më lind ideja të thur disa vargje që i kushtohen kësaj ngjarje. Vjershën e titullova "Aty ku votojnë qorrat". Dhe vazhdojmë. Kudo zien e ushton fushata zgjedhore në çdo cep të Shqipërisë dhe nga diaspora. Në sulm janë hedhur banditë e patronazhistë, administrata në mitingje ja bën fora. Me lista dhe apel s'mungon asnjë ditë, pjesëmarrjen e ka detyrim dhe jo pëlqim, shkelja e ligjeve është bërë zakon dhe qëllim. Zgjedhjet tek ne i organizon krimi, në krye të vendit është ulur këmbëkryq gënjeshtra dhe mashtrimi. Të votosh nuk ka më vlerë se vota është e vjedhur dhe e blerë. Dhe kur votën e shet një hallexhi, me para droge e blen një batakçi. Ti ndihesh i huaj në vendin tënd, fushata me batuta e bullizëm të çmend. U bë një dekadë që s'ka më zgjedhje të lira, as në diktaturë s'ishin më të mira. Dhe vazhdojnë rilindasit të blejnë vota e kundërshtarë me ambasadorë e McGonigal, aty ku votojnë qorrat, komandojnë hajdutët dhe horrat. Kur votoni bariun e kriminelëve e kryemashtryesin, sikur keni rënë në dashuri me përdhunuesin. Nuk u ngopët me tridhime ende s'jeni lodhur, kur do ta mësoni se në detin e gënjeshtrave nuk mund të peshkoni asgjë tjetër veç peshq të ngordhur. Shqiptarët nuk po mendojnë rast i vajtueshëm, ky vend po bëhet i pabanueshëm. Dhuratë nga delirantë të gjithëditur e të trellur në tru, krenarë për dështimet e mendjen hu. Të shiturit presin në shi e në diell, që në çdo 4 vjet të largojnë mërzinë, duke festuar mjerimin e tyre me një thes miell. Me hile e dredhi rrufjane, në mungesë të programit shpikën pasaportën evropiane dhe trenin që na çon në Europë, duke fluturuar pa shina e pa timonier, që përfundon në gropë dhe fundoset në ferr.